Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Si jeni? Si jeni, zonjë Sara? Mirë, si jeni? Si jeni kaluar? Mirë, faleminderit. Mirë, të për tema duhet të flisja? Po. Me gjitha të kam një përshëndetje njëherë, më përqejmë me emisioni 60 minuta. Po. Ju përgëzoj përse emision ka të bukur që keni filluar. Falenderojmë. Ashtu, ta shi në lidhje me temën, qa pregatitje mund të kesh? Në përgjithësi, flasë dhe për vete, çdo gjë është nul, nuk ka atë, do më thënë, s'ka të ardhura financiare që mund të pregatitesh për vitin e ri. Po, pra ndryshe nga viti i kaluar? Urdo? Ndryshe nga viti i kaluar, pra mund themi që këtë vit... Nga viti i kaluar, sot është qop, si vjetë. Nuk mund të thuash se edhe një 50.000 lekë që mund ta marrë një pensionist, thuash do t'i mbaroj hallet. Ato do rregulloj prapë atë. Ku thon rregullin e ditës, ato që kanë mangut, apo ato që ka borxhe do t'i laj. Po kupton? Jo, është e vërtetë, është e vërtetë. Nuk është se ta zgjallin 5.000 lekësh. Them se si vjet, ç'mund të kenë njerëzit të përgatitur për vitin e ri. Pra këtë vit është pak vështirë, le të themi për të gjithë. Po, për të gjithë. Mund të them 1% e popullatës mund jetë e përgatitur, se të tjera 99%. Po, është vërtet. Janë ashtu. Ka që kisha për tëmë, kam sigur të përbëj një përshëndetje. Po, pa tjetër. Në drejtësi shqiptare nuk ka, sidomos gjyqtar apo që të ketë të drejtë, nuk ka. Më ka rastisur në datën 16, e këti muaj, gjyqtari Sokolipi, ka dhënë një vendim, nuk e di, të pa anshëm, më kupton, të drejt, dhe e falenderoj që, dhe më dhe në drejtësi shqiptare ka njërë të apil. E për shëndesim dhe në. Shëndet, gjithë të mirë. Falenderoj, një ditë të mbarë. Alo, për shëndetja. Mirë më gjësë. Mirë, si jeni ju? Mirë, faleminderit. Këto, disa të pyesja, po që shpërbimet e pensionistëve dhe sot fillojnë? Po, shko pyesni edhe te posta, sepse ata ju japin një përgjigje më të mirë, sipas lajmit që ne kemi, fillojnë sot të shpërndahen. Po, vetëm pensionistët apo edhe këta invalidët? Deri tani, vetëm pensionistët na kanë thënë. Por gjithsesi, u shkoni interesoni dhe njëra atje. Mirë, Sara, po, bërë jam i gëndaj si vjetë... Jo, përshka këtë pandemis, këtë vit nuk mund të ngrumbullojmë shumë njërës. Mirë, falemderit, Sara. Falemderit, mirë pafshim. Atëherë, po flisnim për maskën me majdanos për lëkurën. Po thonim që vendosni maskën në fytyrë dhe shmangni zonat e pjesës si ajo e syve. Mbajni maskën për 20 minuta dhe më pas lani fytyrën me ujë të ngrohtë. Ne ju sugjerojmë që maskën me majdanos mund ta bëni 2 herë në javë, vetëm nëse fytyra juaj nuk është e ndjeshme ndaj kësaj lloj barishteje. Vazhdojmë edhe me një tjetër informacion, por presim si fillim telefonatën. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si jeni? Mirë, si jeni ju? Mirë, faleminderit. Dhe të kishe pak për temën. Po? Sa për temën, me sa ta marrë masa për vitrime? Sa ti përstojnë, me 50.000 lekë ndrim ekonomike marrë, veti kapës, dhe nësë janë dalin për drita, apo i marrë në 5.000, alë jetë përstojnë vitin e rrës. Po, edhe shur, kjo vit, do me thënë është vetëm kjo vit kështu, apo edhe vitet e tjera ka që njësoj? Po, ne dhe vitet e tjera, pa ajdo, ishte burë, zhiste me si, kur të si zhiste pare, ku dhe vej? Pa letra, pa gjë, pa dozana si që di. Po, pra këtë vit është më keqë se sa vitet e tjera dhe është bështire dhe për përgatitje në festave për fund vitit. Pa varësisht edhe atmosfera këtë vit nuk është njërë shumë në fakt. Po, shumë keqë. Është në fakt është keqë për të gjithë. Por që ne shpresojmë që këtë vit të mbyllet sa më shpejt dhe të kalojmë sa më shpejt dhe këtë Covid, para pandeminë globale, që ka zëptuar të gjithë vendin dhe 2021 që të jetë një vit sa më i mirë. Pra mos ketë më nga këto probleme. Falenderoj shumë që telefonove. Një aftë të mbarë.
Dhe një mesazh në numrin ton, numri me 023, thot përshëndetje Sara, sa për temën. Mendoj se po përgatitem për festat e fundvitit. Përshëndes stafin tuaj, ju uroj një fillim jave të mbar. Edhe ne ju urojmë një fillim jave të mbar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do doja shumë të unit pak zërin e televizorit. Po, e unë. Si jeni? Mirë, faleminderit shumë. Mirë. A dhe çfarë mund të më thoni për temën e ditës? Po. Desha t'ju pyesja për një diçka. Këto probleme të ndihmës ekonomike, kur mund të ndahen? Akoma s'kemi një lajmërim, por mund të pyesni dhe në zyrat përkatëse. Po. Shumë faleminderit. Falenderoj dhe unë. Mirupafshim. Mirupafshim. Atëherë, vazhdojmë me një tjetër mesazh, kam mbritur numrin ton në WhatsApp. Mirëmëngjes Sara, si jet? Falenderoj për emisionin kaq të bukur. Dëshiroja të vije këngën e Vladimir Rustemi, të përshëndes nga lart, kalofsh sa më bukur sot. Edhe ne të përshëndesim, nuk e di nëse e kemi këngën apo nuk e kemi, por nëse e kemi patjetër që ta vendosim në fund të emisionit. Alo, mirëmëngjes. A Sara, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Falenderoj. Edhe kisa një lutje këse, më të në vëzë dhe një këndë kështë ka pa një lushkës, për pa të mdështë se një duke një kur në sot stati programu të tua. Pa ti të që do të avendo solë si pas pak. Mirë, falem derit shumë. Më papshim. Ete, dhe ne u falenderojmë të gjithve, ju që keni dërguar mesazhe, dhe ne u përshëndesim të gjithve, të ne do të kalojmë edhe një mesazh tjetër nga numri me 949. Mirëmëngjes Sara, jeni shumë të mirë, respekte. Më fal, këta mendim sociale a marrin shpërblim. Akoma nuk kemi një lajmërim të dytë se a do të marrin, deri tani kemi vetëm një lajm për pensionistët, të cilët do të marrin shpërblimin ditën e sotme. Kështu që është më mirë që të interesoheni dhe pranë zyrave. Numri me 365. Mirëmëngjes Sara. Atëherë prisni një telefonat dhe më pas vazhdojmë sërish me mesazhin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si kaloni? Mirë, si jeti? Mirë, mirë. Si ka duat fundjavë? Mirë, me punë, si gjithmonë. Po. Sa po tema? Ja, përgatitur jemi. Jeni përgatitur ju në shpellë për festat e fundvitit? Po gati jemi. Mishin e kemi gati. Kë keni gati? Mishin, mishin. A, vetëm mishin, po baklavan, të gjatë. Çfarë bëni ju zakonisht? Po në shpellë zakonisht çfarë keni në një gjë tradicionale për festat e fundvitit? Çfarë bëni ju më së shumti? Po, po, ne ishim këto, s'kemi do të bësh. Pra njësoj siç bëjmë dhe ne. Po ashtu, çfarë do bësh? S'ka, se mos vini ne, ja vetëm ishin në takatë. Po dhurat do japësh këtë vit? Se po afrojnë Krishtlindje. Po Krishtlindje po afrojnë, çfarë dhurata do bësh miqve? Prind ndonjë dhuratë. Po çfarë do bëj kur dalim ne këtu? Ajo mirum, ku dalim? Tani, njërë më thua ka virus në shpejlë, njërë më thua s'ka virus në shpejlë. Po s'ka, po ka qyteti. Ka qyteti, dhe the ne mos vim ande nga shpejlë, se ne këshme nduar të vinim një ditë për vizit. Të vinim me maska. Na mirë prisni, do me të ne kemi ftesën apur? Po, sigurisht që po, do më që më i përshin. Në rigu, kjo telefonat është regjistruar, kështu që do ju marrim telefonat dhe do vim një ditë i gjithë stafi, po. E kemi menduar një ditë që të vim gjithë stafi dhe t'ju vizitojmë. Me kemë që nalim një zonë gjithë, që në vimu? Pa tjetër. Dëgjoj edhe një pyetje tjetër. Ndryshën nga vitet e kaluara, ky vit, pra festat e fund vitit, ka në një ndryshim për ju flas? Po ka, ka shumë, ja, pirusi, kri lalo njëzit, mos dalim. Ju me këtë e festoni këtë vit? Po me familje. Vete me familje, pra pa miqë të tjerë. Vanizin, qa, ka virus, s'ke ku t'alim. S'te vërtet. Po rabe se bojnë për një t'i ki virusin, s'du me virus, kjo dhurat. Mi për rabur dhe me thënë kjo është dhurata nga ju. Po, t'i ki virusin, që mësin një ditë në dhurë në. S'te vërtet. Mirë në të falenderoj shumë. A, t'i vërë një vërë një vërë në bërë. Mirë në papësim. Ditë në bërë e ju.
Tere, dhe mesazhi nga numri 365, më mëngjes fare, po çfarë fest tash mund të festojmë ne kur fëmijët i kemi të gjithë të larguar, mundohen të gjejnë punë, por i paguajnë me një rrok qesharake, sa nuk mund të mbajnë veten e tyre, jo më të na mbajnë ne. Të përshëndes dhe kalofshi bukur. Edhe ne të përshëndesim, ju ja kalofshi sa bukur. Falenderojmë edhe për që ndat opinionin tuaj në emisionin e mëngjesit.